Suria El Feth Fitoria Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit më shirë plotit Ne të dham ty një fitore të qartë Për të ti falur ty Allahu gabimet e më parshme Dhe të arshme Për të plotësuar dhuntin e vetë ndajteje Dhe për të të ullzuar në rrugën e drejtë dhe që Allahu të të japë ndihmë të madhe. Êshtë aji që zbriti qëtësi në zemrat e besimtarve, për të aforcuar besimin krahës besimit që patën, të Allahu të janë ushtrit e qiejve dhe të tokës, Allahu është i gjithdishëm dhe i urtë. Aje bëri këtë për t'i quar besimtarët dhe besimtarët në kopshte në për të cilat të rjedhin lumejnë, e ku do të qëndrojnë për herë, si dhe që të falë gjunahet atyre. Kjo, në sytë e Allahut, është fitorja më e madhe. Gjithashtu, a je bëri këtë për të ndëshkuar hipokritet dhe hipokritet, i dhujtarët e i dhujtarët, që mendojnë keqë për Allahun, radhe e fatkeqësisë, Leti godas ata. Allahu është zemëruar me ata, i ka malkuar dhe u ka përgatitur gjehennemin e eh, sa vend i shëmtuar që është aji. Të Allahut janë ushtri e qiejve dhe të tokës. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Me të vërtet, ne të kemi dërguar ty Muhammed dëshmitarë, s'jeles të lajmeve të mira dhe para lajme që t'i besoni Allahut dhe të dërguarit të ti, që t'a ndihmoni e t'a nderoni atë Muhammedin dhe që t'a lavderoni atë Allahun me namaz në mëngjes dhe mbromje. Ata që t'e janë betuar për besnikëri, në të vërtet e janë betuar për besnikëri Allahut, Dora e Allahut është mbi duart e tyre. Ai që e prish betimin e prish në dëm të vetes, por nëse e mban besën ndaj Allahut, ai do t'i jap atij shpërblim të madh. Do të të thonë ty arabët e shkretë të, tires, të cilët ngelen pas jush, ne ishim të zënë me bagëtit dhe familjet tona. Prandaj lutju Allahut që të na falë ne. Ata thonë me gjuhun e tyre, atë që nuk e kanë në zemrat e tyre, thua ju. Kush mund të pengoj Allahun dhe jush? Nëse a kërkon të godas ose nëse synon të ju bëjnë dë një të mirë, Allahu e di atë që ju bëni. Jo, ju menduat se i dërguari dhe besimtarët nuk do të këthehen kur të familjet e tyre, dhe zemrat tuaja ishin të kënachura me këtë trillë ju shqyet mendime shumë të këqia dhe kështu u bët populli pa vlefshëm i nisur drejt shkatrimit. Kush nuk beson në Allahun dhe në të dërguarin e ti ta di se ne kemi përgatitur për muhuesit një zjarë flakërues. E Allahut është pushteti qiejve dhe i tokës, a i falë këtë dojë e dënanë këtë dojë, Allahu është falës i madhë dhe më shirë plot. Ata që ngellën pas jush, do t'ju thonë, kur të niseni për të marë plaçkën e luftës, në lejoni edhe neve që të vim pas jush, ata do të donin të ndëronin fjalët e Allahut, thua ju, ju kur si nuk do të vini pas nesh, këtë e ka thënë Allahu, që më parë, e ata do të thonë, nuk është ashtu, por ju Në keni zili A sa pak që kuptojnë Thua jo atyre Arabëve Të shkretë të tjires Që ngellën pas jush Ju do të thirëni për të luftuar Kundër një populli shumë luftarak Nëse ata nuk dorëzohen Nëse bindeni Allahu do t'ju japë shpërblim të mirë Por nëse shmangeni, Ashtu si që keni bërë edhe më parë Ai do t'ju ndëshkoj me dënim të dhemshëm. Nuk është gjuna për të verbrin, as për të qalin, as të sëmurin, që të mos marrin pjesë në luft. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të ti, do të shkoj në gjennete në për të cilat të rjedhin lumenjë, kurse ai që shmanget do të ndëshkohet me dënim të dhemshëm. Allahu është i kënaqur me ata besimtarë kur të betuan për besnikërinë në njën e pemës. A e dinte se që kishte në zamrat e tyre, pra ndaj u la atyre qëtësi dhe i shpërbleu me një fitore të afrët. E me një plaqë këtë madhe që do të fitojnë, Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Allahu ju premtoj i plaqë këtë pasur, të cilën do të fitoni e ju a shpejtoj i këtë juve, A i i largoj duar të njerëzve për jush, me qëllim që fitorja juaj të jetë një shenjë për besimtarët e vërtet dhe që t'ju ullëzoj në rrugën e drejt. Allahu e di, edhe për të tjera fitore e plaqë lufte, të cilat ju ende nuk i keni fituar. Allahu është i fuqishëm për gjdo gjë. Nëse mohuasit, nisen në luft kundër jush, me siguri që ata do të ikin dhe pastaj nuk do të gjejnë as mbrojtës as ndihmës. I til ka qenë ligji Allahut edhe më parë, e ti kur nuk do të gjesh ndryshime në ligjin e Allahut. Êshtë ai që i ka penguar duart e tyre nda jush dhe duart tuaja nda i tyre brenda në meke, pasi ju dha fitoren bi ata, Allahu ishe të gjitha qfar bëni ju. Jo besimtarët ju penguan të afrohen i xhamisë së shenjtë dhe penguan kafshët për kurban që të arrinin në vend, po të mos kishte qenë për disa besimtarë e besimtare në Mekë që ju nuk i njihnit e kështu mund të merrnit në përkëmb duke bër gjuna kundrejt tyre pa e ditur. Allahu do t'ju kishte urdhëruar t'i luftonit ata, si kur ata të ishin veqë ne do t'i ndëshkonim me dënim të dhemshëm ata banor të mekës që nuk besuan. Dhe, kur në zemrat e muhozve, u shfaq zeltaria pagane, Allah u zbriti që të sin e ti në zemrën e të dërguarit të ti dhe të besimtarëve e i bëri ata të, të mbështeten fort në fjallën e përkushtimit ndaj Allahut. Ata kishin me të drejtë e qenë me të denjë për të. Allahu është i gjithë për gjithë gjë. Allahu e përmbushi me të vërtet vizionit e të dërguarit të ti, i cili kishtë të thënë, me siguri ju do të hyni në gjamin e shenjt, dashtë Allahu të sigurt, kokëruar dhe flokë shkurtuar, pa kur farë frike. A i edin të atë, që nuk edinit ju dhe veç kësaj ju dhuroi një fitore të afërt. Ësht ai që e ka çuar të dërguarin e vet me udhëzimin dhe fenë e vërtet për ta ngritur atë mbi të gjitha fetë. Allahu mjafton si dëshmitar. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Ata që janë me të, janë të ashë për nda jo besimtarëve, e të më shirë shumë midis tyre, i sheh ata si përkulen dhe bjen në seshde, duke kërkuar dhuntin dhe knatsin e Allahut. Në fityrat e tyre, shihen shenjat e sejdes. Kjo është përshkrimi tyre në teurat, dërsa në unë gjilë, shembuli tyre përshkruet si një farë e mbjellë që lëshon filiza e forcohet, e pasta ingrijet e fort me kërcelin e vetë, duke i gëzuar mbjellësit kështu përshkruan ata, me qëllim që, në përmjet tyre, të a i të zemëroj muhuesit, për ata mi distyre, që besojnë dhe kryen vepra të mira, Allahu ka premtuar falje dhe shpërblim të malë.